është 30 vjeç dhe para dy ditësh është bërë nën për herë të tretë duke sjell në jetë një djalë. Hatem Shkrepa nga kolonja Gjuk Astrës thotë se ishte një shtatzani e planifikuar dhe dëshiron që ta shtojë familjen e saj në të ardhmen. Të tretin. Kam dy vajza dhe një djalë. E kam një 13, një 5 dhe këtë që bëra tashti. Sa vjeç je? Jam 30 vjeç. Neve do vazhdojmë të bëjmë fëmijë akoma. Në maternitetin Dhimitër Çuçi në Gjirokastër, kryesisht lindjet vijnë nga femrat e grup moshës 20-30 vjeç. Ka nga ato që kanë sjellë në jetë edhe mbi 3 fëmijë, thot shefja e shërbimit obstetrik ginekologji Dhimitër Çuçi, Migena Kuro. Gratë të cilat vijnë dhe lindin janë kryesisht gratë grup moshave 20-30 vjeçare, por kemi dhe raste më të ralla të moshave mbi 40 apo 9-18. Kemi edhe nëna të cilat quhen pluripare kur kanë më shumë se 3 fëmijë. Por këto nuk kuptojnë që janë shumë të ralla si nëna që lindin fëmijën e 4 ose të 5. Kryesisht nga zonat rurale, por ka raste sporadike edhe nga zonat urbane. 2023 për maternitetin e Gjirokastrës ishte një vit më i mirë se para ardhësit e tij. Numri i lindjeve është shtuar me 60. Gjatë vitit 2023, numri lindjeve në maternitetin tonë ka qenë rritje. Kemi pësuar një rritje me 17% të lindjeve. Këto lindje përfshin të gjitha qytetet e qarkut të Gjirokastrës, do më thënë të Pelen përmet Gjirokastrë, por gjithashtu kemi pasur dhe një rritje të numrit të lindjeve që na vinë nga rrethi Sarandës dhe nga zonat rurale të Sarandës. Kanë qenë diku tek 289-2022 dhe 350 gati në vitin 2023. Lindjet kryesisht janë nga zonat rurale, por edhe nga qyteti kemi shumë lindje. Nuk mund të them sepse zonat rurale tani me shpërndarjen e re regjistrohen në bashkinë Gjirokastër dhe mund të themi që kemi domethënë një rritje edhe të numrit të lindjeve nga qyteti. Mbase nuk shkojnë më në Janin për të lindur, në Tiranë ose në rrethe të tjera dhe vinë dhe lindin në qytetin tonë. Sipas Instat, Gjirokastra është qarku me numrin më të ulët të lindjeve për 2023-in me 380 të tilla, ndjekur nga Kuksi me 667 lindje dhe Berati me 818.